të gjejmë një do ta gjejmë një zgjidhje. Nuk rri do ta burr. Ose ti e kishe burrin dhe e le. Jo, pa burr të ri. Me lis. Aha. Okej, ashtu të më falë se unë ngatrova. Hajde, njerëz, më ndihmoni, më ndihmoni, shoqënia ime. Pak të më bëjnë e koqe leku sonde. Po çuna, gjuni në lek apo gjuni në lek se do të më bleni Gjysma të dhuratë keqes. që të pajtohet apo mos ja shihni Gjysma edhe të mua, keqes. Do të më bleni dhuratë që të pajtohet ta marrim me të mira. Gjysma të keqes, gjysma të keqes. Gjuni në lek. Më ndihmoni, gjysma të Ndihmoni keqes. puna se ka pa i gjuhë të bukur, pash Zotin i moni, se jeni të bëni gjë të madhe. Gjuni në gjë. Ka. Ta marri qatë xhupin, si ishte i bukur. Na dhe ftohtë tani, fillo ftohtë. Ju du shumë, ju du shumë, ju du shumë, vetëm juve ju kam një jetë. Vetëm juve ju kam rëpë. Pa ju do vdes, do vdes pa ju. Pa ju, jo, kish vdek jo pa ju. Unë do me pa rëp ju do vdes. A di sa ju do me rëp shtëpie. Ju du pa ju vdes. Më la Na. burrat, po më la të ju ku të shkoj. Ma çuna mos e lini, mos e gjuna me rëp shtëpie. Ose në talkaj. Kam 2000 veta, unë më hëngë shmutin. Kam famën time, unë s'kam nevojë për ty. Ishe me 600 veta. Kush ishe me 600 veta, 1300 isha, tani jam 1000, 2000 gati. Je me na rrafsh, kjo tani e kena me dënime rëp. Me na rrafsh kjo ore. Shia rëp. Unë po desha vetëm si kafsha bëj, dënime tjera nuk bëj. Dënim si kafsh në Nuk rëp bëj. shtëpie. Ke me bë si lop. Po se bëne dënimin 100% lopën tamam, nënë e motër nuk ka rëp. S'ta Ju shu. lutem njerëz, ju lutem. Ju lutem shpirtat e mi, Po se është me çuna do na dënime gjyne bo si njëri lop, më se jam vesh. mërzit. Ama pa blok, ma Është me bo shesh si një, po lop, gjyne ju një gjë. lutem, ju lutem, se pak jam stres. Është Jam bën të ndesh stres, me ju kjo, lutem. Njëna ka i orë, Erë trash, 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 ju Po familjare për lutem. zotin. Se kalove tash E di se mori, bët ele, a. familjare është kjo. Erë trash, është me dënim, me dënim, me dënim, me Po bo si çuna lop, në erë trash, trash, erë trash, këtë erë bashkë, trash, por po erë trash, gjymë në erë njërin trash. e dhurata. Erë trash, erë trash, erë trash, o me dënime, herë trash. Herë trash, O ni, herë po pa, trash, herë trash, herë trash. i hapi pak zemër. Është me dënime, herë trash, herë trash, gjuni, Me gjuni, na gjuni, rrafsh gjuni. gjithë motra femra. Gjuni se është herë trash, gjuni. E, o ni, Është herë trash, është herë trash, mos keni me shirë. E, Herë trash, pra, o zot, Tiger! Bravo Tiger! Bravo! O ni, po, shumë faleminderit o vllai. Mos më lini. O çuna, gjuni dhe kësaj në gjë, mos e leni dhe këtë se gjynaf po. Mos më lini. Gjynarë, të ka pat, ajo ju thash, do të më Mos pajtu me më Arabin. lini, o Tiger, o Ka pa i zemër, gjup bukur me rëp shtëpie, sa ka dalë ta Më kësaj javë. ndihmoni, hiku magjia, hiku. Pas ka pas magji në shtëpi, unë duket, më sillte ky ters, më duket. Rina. Do të më lon më shpesh. O njerëz, ju lut. O çuna, gjuni, S'kam mos e ka pa i ndarë, gjup. s'kam Jo ma thuj ndarë. trash fare, kam pa i gjup për Arabin apo, se s'u Është me bën. bo si lop, është dënim me bo si lop, ju lutem. O çuna. Është dënim me bo si lop. Ara, kishit menu në herë që të shkoj situata deri në këtë. 16 lule, 16 lule, 16 lule, 16 A lule. kishit menu rëp. 16 lule, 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 lule. Ca, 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 ca. E, ca, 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 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule, është me Hajde, hajde, dënim. hajde, çuna. 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule është me dënim, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule. 10 lule, 10 lule, hec, 7, 7 lule, 7 lule, 7 lule, 7 lule. O çuna 3 lule. 7 lule, 7 lule, 7 lule, dhe 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. 6 lule, 6 lule, 6 lule se iku. 6 lule grupi s'është me dënime, hec edhe 5. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3 lule, 3 lule, 3 lule. 3 lule është me dënim, 3 lule, 3 lule, 3 lule, 3, 3, 3, 3. O valla, na sa dhe karin, pushor, qifsha rëp. Po se plotësuat more. Po na plasi kari se se plotësove. Nuk e plotësuat more. Që janë i rëp pra çuna, me që se plotësoj, në dysh. Oh, mamma mia, E, të mamma thuna, e, mia, se, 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 mamma se, se, mia. Hajde çuna, Është me shkëputemi që mos kenë çfarë dënim, të more. gjë. Hajde, hajde, o ni, po tani duhet O gjuni që pak më në ngriu dysh. qafa. Më ngriu qafa mua. O që më O, ngriu çuna, se qafa, bashkë. ju lutem, është me dënim e bo si lop, ju Ju lutem, në është dënim me bo si lop, ju lutem. Hajde, o çuna. Melis, s'ka buk sonde. E diti. O nipçe, respekte. Po, e shumë. Pash në ëndër, thot vaj Bruna, çdi suada. A je pajtu me vllajën e mafjes? Ka bukë. Sot s'ka bukë atje. Ku nuk ka Vetë bukë? unë do haj. Jo, jo, vetëm ti ha, la, se ti kur ha. Atka. Po boll, re boll. Me shoqen time po flas. Hajde, ju lutem, ju lutem, ju lutem, më kupesh me denim, ju lutem. Ishalla vjen ai një që është një gang këtu. Bukë o grupi. Te Klea, Ju thot, ha? lutem, më njerëz. Klea pa bukë, sot. Mos përmend njeri këtu se ika, mos më përmend njerëz mu këtu në live, ë, se për ndryshe ika, mos më ha karin fort. Ore, ti e përmene, se Përmend mu njeri, përmene unë. legen. Më na Jo, mos rrujt përmend mu karin njeri shumë. këtu. Mos përmend mu njeri këtu, legen. Se me njeriu mirë, Gjeri drejt. do të thamë lili kari, i kërë, pa buks. Në pesa kishte marrë mërën te, te top lista. Vazhdo jepi famë ti, vazhdo, jepi, jepi, jepi. Ti ngren budalleti, vazhdo, ngri, ngri. Hajnë buk më she zoti lartë. Ke marrë fund, pra ke marrë fund, ke nevojë. Ke nevojë. Ju jeni rëpt. Futura, futura në një tamam, legen. Po s'ka këtu tamam, këtu janë gjithë debila. Pak janë Ka, tamam. ka. Fut ka prollin, ka fillu më nxjerr bythën për jashtë, e ke pa? Po si fusin Ka 3-4 mijë veta. Po njerëzit ja, 3-4 mijë veta për të parë bythën e kaprollit. Po, po, 200-300 kë bë çdo natë ai, marrsh të keqen ti atë ditë. Po ç'i do ato 300 kë atë ditë. E, mirë, mirë. Nuk janë ato gjë, nuk e ç'i dorë, as 300 milion kë. Bë dënimin, bë si lop. Pesë. Jo, jo. Jo, jo, jo. Pesë bërtas do të Jo, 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 po qa thu ti te lop ta mamër, qa është kjo? Kjo është viç. Bëj më si lop. Mu. Jo, jo, kështu, kështu. Mu. Kështu të mësoj unë. Mu. Hape lojën hec. Qa dhe i Si lopë qenë tani. duket? Edhe, edhe dy Tani ke. drejt o tike. Edhe dy, edhe dy herë. Mu. Mu. Është mushtjerë, çuna, është mushtjerë, nuk është lop. Nuk është lopë, çuna, është mushtjerë. Hajde, çuna. Është lop barci. Hajde, vazhdoni, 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 vazhdoni. Dënimin e radhës e ka të bëj si kangal. O Hajde, Nibo, grupi, hajde, jena me dënime, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë Ma dysh. digjeneroj o Nibo. Jena me dënime, o grupi, jena me dënime, herë dysh. dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh. Herë dysh, jena me dënime, o grupi, jena me dënime. E kemi herë dysh, o grupi, e kemi herë dysh. Rina, e kemi herë dysh, O, o çuna, njerëz këtë me pas, bo herë dysh, herë dysh, herë dysh. Si mace. Herë dysh është dënim, o grupi, herë O Nibo, dysh. faleminderit. Rina, Tiger, o bo bo, se ka herë dyshi, Tiger, zemra me vonesë, zemra. Po e bën Faleminderit, o vizën, zemra. thot njoni. Po qa vize jam të bën mër dalçin syt mër. Mër drejse më qa trapin, sa herë më shifni pive mall, bën e vizën, bën e kët. Ku e bën a vizën? Po pse rri me xhup shtëpi, çka ke? S'ke Mdo trapi, kalorifer thot. ti, Tiger. Kondicioneri më do kari me net, më do kari. Zoti ma gjithë to lekë që ke ngnizur me kondicionerin ton. Por nëse kam, Tiger. qifta rëp. Nëse kam. E ke ftohtë? Po kështu është dhe me net. Normale 10 kg rob. Ore, du jap llogari juve unë. Ore, jeni interesi juve. Kush? Ana. Ana kush? Kush? Kush me? Hajde grupi. Si kush me? Cila? Hmm. Qa thot? 10 lule, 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 s'është me dënim. 10 lule, qa thot? Qa thot? 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule. Hec, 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 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule. 10 lule, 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 10 lule. Duhet të shet ato rroba. 10 lule, hec, edhe 6, 6 lule, 6 lule, 6 lule, 6 lule, 6 lule, Tiger. 6 lule, 6 lule, 6 lule, grupi se jena me dënime. 6 lule, 6 lule, 6 lule, 6 lule. 6 lule, 6 lule, 6 lule, ec, ec, ec. 5 lule, 5 lule, 5 lule, 5 lule, 5 lule. 5 lule, o, 5 lule, shpejt se iku. 5 lule, 5 O çuna lule, 5 lule, 6 lule, 4, 4, o çuna gjuni pak 5 lule, 5 lule, 5 lule. Are lat me Ore 5 lule, 5 lule, 5 lule. Dy copë. 5. Bravo, rëp. A më sha zemër. Do një bo tani gjuni e. A do të fusin edhe dy tjerë lozi me dënime? Jo, jo, nuk bëj dënime unë, të thash. Okej. Po s'po Myte ngopësh, e, o s'po Nibo. ngopësh e të shifsha mbëthë? O të shkërdhefsha rëp. Nuk po ngopësh, Se ta qiva rracën. Mos ma thara pra nervat, mos ma Er tresh. Po, gjëna kështu. Vjeni na gjuni o çuna se ik truni kur më Kam gjuni thonë unë mua. s'bëj dënime, boll. Gjuni është, po vjen ai meti, rëp, se me ardh ai të rregullon ai. rëp. E, ce, ce, që janë i live-in metit? O njerëz më E, ndihmoni, o ce, njerëz ce, më ce, ndihmoni. ce, o Nibo. E, ce, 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 në tresh, këputën i pakër. O KB, respekter. Faleminderit, o. Amrat. S'përmendon se na vret ky na qinë bëth. E, ishi këto rob që do më msha mu me mbo mu, arti shoku. S'përmena njeri, unë e. S'përmena Jo, jo, njeri. Po, po do me përmen njeri, më thuj mu se të përmen unë mirë pastaj. Pastaj s'kam gjë unë me përmen emra, ti, se s'kam probleme me ato emra, unë, po po them mos... Ore, s'përmena njeri, unë po them. Mirë. O Nibo, S'përmena njeri. o Nibo, shumë faleminderit o vllai. Vazhdojmë grupi, vazhdojmë gjuni. Gjuni zemra. Vetëm ky do me fitu, veç ky. Ne mos Po, të hajmë bukë ne. A ishe të fitu deri çfarë më? Veç ky të haj bukë, veç ky. Tani do vish në Fiber apo tiki? Nuk vi unë ja. Me rëp shtëpi e kanë me të gjujtër, bëjmë intervistë, më vdek Kush do familja më do të gjuajre? gjujtë. Për kokë familjes po s'gjujtën, unë kam me të çu 200 euro. Po si Ikra, kapet? ikra karë se kam giftera këtu në sonde. Jam mirë si kokra mollës. Shi më Fiber, nuk vinë Fiber, më dhe, në rëp shtëpi me i marrë me zorra. Ç'to gjuhën, ora? Ora, po nuk i fitove 200 euro, unë kam me t'i dhonë, pra po të them. Më vdek familja, valla, kam me t'i gjujt unë sot 200 euro në qoftë Ta se ti kë ka nuk bo i merr. ky legeni atje, prit ta shoh herë legenin. Legeni s'është fare renditje legeni, a legen. Kush nuk është renditje? Ti si renditje më legen, ku Një je ti? ditë kam los, kam marrë 150 kë, shifi. Faleminderit o njerëz, faleminderit. Ku është ky më legeni? Hape! Bo si Nuk qenë, është renditje legeni, jo. Shef si Po rreme? jam, po jam, Ajo po me- 108 k ka bo, 108 k ka bo legeni. Ej, bëj pak si qenë, pesër. Hum, hum. Jo, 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 le fort. Ha. Jo, lef, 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 lef. Wu, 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 wu. Po kjo, qa, kjo, kjo klysh edhe, nuk o kangal, si kangal. Hum, hum. Hum, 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 shu bëj. Jo, jo, po jo, që kjo është po si ujk, jo, jo, nuk e Bora dhe lidhi. boll, bora dhe. Jo, jo, po ta quj me rëpsi. Ore, ej. E bona, mos më çap Kështu, bëthën, kështu, erdhysh. tre herë ke me bë kështu. Hum, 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 fort. Egë, egë. Boll, Bravo, boll, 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 boll. Bravo, boll. bravo. E, qa- Mirë, mirë si Hajde qenë. grupi. Më ndihmoni, o njerëz, më ndihmoni. O çuna gjuni Më dhe ndihmoni, Jeroni, o po shumë zemrat e respekte. mia. Më ndihmoni, o shpirt, mos më lini mbalt. Se jam në stres sot. Qa racë është, racë ropqire, vlla. Më ndihmoni, o njerëz. O çuna krejt bashkë, krejt bashkë, krejt bashkë, krejt bashkë, krejt bashkë. Tani qa dënimi t'japim? Tani do bëj si mace, si kotele, Më voç. ndihmoni, o njerëz, më ndihmoni. Bëjnë një intrigë sa. Po s'po futet, pa nuk futet me njerëz tjerë, po është budallaqe, nuk do lek. Pa ne i ka ra budallaqe se është zi me të gjithë. Me mu që bëte show, nuk hyte mo. Nuk du të los me to unë. Do me los ti ik shtuku. Ma normal, normal që ngeli pa bukë bishë se. Si dhe të keq. O Beni! Jo. Go, go Beni! Adesso arrivanto Beni, su Ada. Hajde, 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 grupi se me dënime, me dënime, me dënime, bëjmë si mace. Cattivo, tanto. A capito? Si mace, si mace, si mace, zemra ime, ku jeni? Shpi është atë e mi. Shpi është atë e mi. Njerëz, dënime bo si mace, boll o vërem se të futa mjot, boll. Dënime bo si mace, forca. Ore ku jeni, është dukur jo, ça batët. Daj, daj, çuna. O glam, hiqe më këta që e bëjnë spam. Hajde, grupi, dënime bo si mace. Ore 1000 veta, luni bythën. Luni më bythën. Keme bë si breshkë dagu. Po edhe ky seriozi mo ky, ç'a ke, ç'a ke sot? Po Ç'a ke, se vërtet, normalisht vërtet i bo si i çmendur ti. Po ça s'bo dënime më dha, ça kena me bë më dha? Apo do me pa Luana me zarti. Luana bra dha. Kanë mësu keq ty ropt, budallejt. Budallenj s'ka mund se ta qinë ropt ata që janë këtu nga mu. Kam shok e mi që më gjujnë, pse po i gjujnë lloj lloj tipi, mos më gjukan mu, që unë jam një. O Glam, pse si moderatorë ti me? Mos me më gjujt mu, të gjujnë ty qifsha arab, të blesh gjup arabit, ju të qifsha rracën. Ti debile, pse s'është moderatore kjo? Unë kam hyrë këtu pa lek, ju keni hyrë dhe ardhë vetëm me marrë lekët e TikTokut. Leken. Pse si moderatore ti me kare? Hajde më debile, nuk e di po pse është moderatore. Po do ta çojmë paranoja se. Debile, ja zot dy. Ta lidhë zhivën. Çka debile kemi? Mos u me Melisën ti po ti je këtu, hec. Ty të kam unë. Hajde se në me dënime. Shumë lojë e dobët. Kush ka tallë bythën po boll aty e shif lojën. Shumë lojë e dobët më. Nuk i kam lexu komentet unë, oj debile jam lojë unë, trape, boll. Më lë rahat se jam lojë. S'kam pa gjë unë. Qa keme me Lisën, që punë kam unë, qa keme me Lisën ti me gru? Ti më shif mu. Suada, tani do bëhet loja fort, për 3 minuta. Do hap dritat. Pa, pa, ja pirë, hajde grupi heci. Në radhë, për ta tamam. Gjuni është shpirtët e mi, Gjuni, Gjuni është zemrat e mi. Suada, për një lojë, tash për 5 minuta, do shkoj live ta garantoj 5000 Suada. Gjuni një se unë jam live tërë natën sonde, se më kalon tash. A do me të marrë në intervistë? Po atë pra kalojmë Fiber, paguhesh shumë, o budallaqe, Po, vetëm nga view. Po, kush më gjun mua atje, as Ore, Fiber motër gjun. qime në gjok tu, o, o plerë femër, gjok tu, o femër I kar, bojnë e lek tu. Po ngjore një minutë. O, o, Edhe pak, edhe pak, edhe pak. po, po le mërë jere edhe pak, unë ngjoj jere, o ti Edhe kar. pak, more edhe pak. Bëj si mace. Miau, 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 miau. Hape, hape. Tani gjok tu, do të gjosh 2 minuta apo do bësh si fisqire? Do të gjosh apo kur të flas unë gjo mos Interese tuaja ti nuk më ha kari mu. Ore, do të gjosh një minutë, o, kokra debile, s'kam unë interesat e mia, po ke dhe ti interesat Kam një e mu tua. që s'më 10 njeri mu aty. Po ngjo, po nuk i di ti interesat e tuaja që ke. Ngjo një minutë, qetësohu dhe vetëm dëgjo. Kur të flas unë, të flas unë dëgjo. Kur të mbaroj unë, vazhdo ti. Po ngjo deri në fund. Tani Fiber, Nuk i le giftët unë këtu për me ardhë atje, jo. po ngjo një minutë mër qift qeni ropt, ajo tu ngjuj herë, pastaj fol. Pastaj edhe vepro si dush dhe nuk e zgjas më këtë muhabet, nuk të them më. Tani, puna është këtu, që Fiberi ka një, nuk e di, një cak, një 20 ditë, a një muaj më duket, që ka nxjerr që nëse ti ke 300 veta live për një orë live, ti merr 150 euro. Kupton? Mu s'më ka pagujt në herë 150 euro. Ore, Ty të ka pagujt nuk, muja. ore, ngjo një minut, nuk pagu veç mu, e pagu edhe një që ka 7 veta live me lekët. O budallaqe, nuk merr sa ty, Mu po merr nuk më 8 ka euro. pagujt, ty të ka pagujt, mu s'më ka pagujt. Ore, e keq. ore, ka dalë tani programi, Po më ti. të çeke debile femër, ore ti gocë. Mhm, Ore, tani ka tani dalë ka tani dalë. programi, më, po të them. Do të me neti orë. Nuk më intereson. Nuk do lek. Nuk du, jo, jam mirë këtu. Po rri pra të qifsha robt, ha, bukë e vaj. Ka plot njerëz tu, ja hongsha bythën gjithëve. O ju hangsh mutin ti atyne. Ja hongsha mutin gjithëve. 12 lule, 12 lule, 12 lule. 12 lule, 12 lule, 12 lule, 12 lule, 12 lule, 12 lule, 12 lule. A pra gjuni 12 lule që isha mbys, unë po ju lavdroj ju tani më leni si kurvë. Hec. A çuna 12 lule, 12 lule, 12 lule, hec, 10 lule, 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 10 lule. Hare e. La inga, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule. Ora, hajde lule faj për ta për lek me grushta, të qifsha rracën, hajde të marrësh 10 lule, po me kar, me grushta, me grushta, me mut. Po hajde të marrësh lek me grushta, të qifsha rob, rri këtu të bë për 100 pikë. Po kush do gjuje të qifsha mbyll, kush do gjuje. Unë po them merr 150 euro për i orë, me që do rrish gjithë natën, të kapësh një 400 euro, 500 euro vetëm nga live-i, bëjmë intervistë gallata, nuk Po, po, e hapim lojën. Karin tim, kap. Ore, dëgjo këtu. Ore femër e poshtër, o femër injorante, o femër rracqire, dëgjo dy minuta dhe pastaj fillo bësh ç'i dush. Po të them, hajde fito 500 euro, po si fitove, kaq lek do t'i jap unë, nuk ke me lyp fare, as Ti të jep karin! Ti s'më dole në Rinas mu, ti t'jep mutin! Pa të ra i hall që s'dola në Rinas e shoku, se se do të kisha dalë. Po dhjefsha hallet e tua se s'ke halle ti për boll. Halli jo tash kur të pish malle, të pish bira e vodka e mut. Qen. A, ty qift. Hallet e tuja. Hallet e tuja. Ti paçim gjithë. Legeni. Mund ma fusi kë. Ora më pa të ra hall me vërterë. I kre dreq, se ishe Green Coast të tall karin, po boll. Pastaj erdhe në Tiranë, se di ça pate. S'kalon gruaja aty më duket, po hec, e di unë. Më rëp shpije jo më për se të thotë. Jo. Nuk kam ngelu me kap ty, jo, nuk të du, mos ki merak, kam burrë në 2 metra shpi. Kam më kap ti mu, më interesim, Allah. Kam ngelu për ty. Shia rëp në dirë, ti me më kap mu. Ti, shia mu të Ku më kap ty, ku të fusë tyre? Ku që që menon? Ja, rëp, Ta shë që. Rëp, kisha vra vete, më shqipë rëp. Direkt plum në gojë, kisha pi dy viza direkt kisha vra vete, vdekshin rëp. Ky është i vdekur, ky s'rëp Plum në gojë në sekondë ato. Që atë thënë më dha. Nënë e motra s'më... Kush për A që kënaqja? Ja kuptoj më njerëz të pasar. Kush për kë kemi sirrin kom. Të ngel në dorë. Unë jam shumë araba shoku Habibi, Habibi ja bëjnë. Po qifsha arab, ti arabit edhe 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 mamit arabit ja qifsha arab në pjellë. Her dysh, her tresh. Sa kapacitet ka kjo më njerëz të bësh, sepse më më vën resh tash. Jo, I ka lal. Njëri I ka lal sa për ty unë po boll. Vazhdo. Ja futa kosa. Amen, asgjë e madhe. Ue me din Jashari. Asgjë, meni asgjë e madhe më shoku. A, po, po. Sa kili është kjo? Po jo më ba, jo, nuk është 280, ka ra 245. Hajde se ka tre fitore, hajde, hajde se ja futa bukur sot. Kam boja sa me me të bukura sot, shyqyr. Shyqyr. Nga ta pi gotë alkohol edhe ti shirë, më më pjellë. Pije got pije, se shumë serioz sonde, hec. Isha shumë i qetë, po prandaj pija Bravo, bravo shpirti im, dashnori im i ardhshëm. Po unë isha unë. Bravo zotëri. Edhe prandaj pi alkool që mos të jem vetvetja, se jam shumë serioz. Pi pra pi, pi pra dil nga shinat, që isha mbyll. Edhe ti shkërdhej rrot në pjellë, dal nga shinat fare pastaj, ti shirë. Dil pra dil, dil më shen dil. Do të dal nga shina do të qifsha rracën. Ja, po hapë. Ta bllokun ta heq, s'rri dot pa ty unë. Hajde, bo si mace rëpqim, hec. O, o ti pidh motrën, gjëje, mos më fol më kështu, re, të qifsha rëp. Bo si mace! Mos më ofendor, o, o legene femër, se e femër legene më bu. Ti vin të femra. Ti s'më ka ofendu, ti më ofendo për ditë mu. Ç'no me të ofendu ty më dha. Bo si mace shtatzane. Në gjashtuar. Tani, pse nuk e filloi politika. Pse nuk pse nuk ndrysho pak më dha? Pse nuk ndrysho? Pse e kaq? Her dysh, her dysh, her dysh, mbyllë, mbyllë, mbyllë. Po si mace, her dysh, her dysh, her dysh, her dysh, her dysh, her dysh. Po një minutë, po le her dyshin më dha. Pse nuk ndrysho pak? Po pse e kaq rëndësi? Pse s'ndryshoj çik? Më ndrysho pak. Nuk ndryshoj unë, nuk bom njeri unë, jo. Po ndrysho më. Kështu do të vdes kafsh. Ja ta pi këtë Kështu do gotë rri me unë të ex. jetën. Ja ta pi një me ex, se direkt më çon terezish. E, Pije një, pije, Ta pije, pi më, më, edhe të vinë Ta terezish, plasi se me ju rroçka, të rrjetë aman, e esëll. pije. Me ju duhet me qenë super spat. Shumë me qenë me ju esëll. Ju të rruni karin tap, jo më esëll. Ta pi një edhe. Fute i teke, fute. Fute dhe i vizë. Jo, viza. Rrot sa më të shkofsh pastaj. Viza nuk pim. Ça jep, ça jep vëmendje kësaj baxhellës. Po duhet mërë dhe kjo baxhella ka venin e vet. Thojnë tu bë dënimin, thojnë hec. Miau, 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 miau. A bona. Po të mbyll, shi ça dënime është bënë, shi. Ja ta pi këtë dhe të qirop direkt. Direkt i qirop. Gjuni kundër a njerë, Pa, pa, gjuni kundër, se është legen, gjuni kundër nga inati. Gjuni kundër ti nga inati, mace e virgjër. Shi ça kode kam me plum tërë. Tu pi mall, tu pa këtë plumin, tu pi. Ti e ke ndorë, o vlla, ti e ke ndorë. O çuna, drun mall. Ti e ke ndorë situatën. O çuna, isha i ditë drun mall, me rëp shpije, po shqipsha këtë plumin shtur. Më kujtonin hasmit, pa shakishin e lashit. Shi ça kode, Shif shi. plumin, shif hasmin. Kode, hajde. Shif plumin, shif hasmin. ha. Po kush është hasmi jot, kush është? Hasëm kështu TikToku. Be shaka më qa hasëm shka më. E them për 13 lule, 13 lule, 13 lule, 13 lule. Jo, Ah, dini që unë bëj shaka, bër. 13 lule, 13 lule, 13 lule, 13 lule. 13 Unë e lule, dini 13 që unë lule, bëj 13 shaka. lule. Po qa bona, Nuk e shkove me taku shokun tat, a shkove me taku Klevion, mër. Po Klevio di e ka ardhë. Po më ka, kam fol sot me ta. Me ca, me njerëz të vetëm më ka çu të falë sot Klevio. Po qa thuhet për ata që shkre, qa bëhet? Po do dalim ose po do dalim, po po mirë tani çka ka bërë Klevio? Ka ndonjë vrasje që nuk do dali? Po do dali, keni thënë dhe në Dubai, ju do dali, do dali, Po doli po po do dali, po 3 muaj pra Doli burr për kemi tre ditë, bërë, për jo katër ditë, vazhdi për çik pesë se 3 ditë. muaj bë. Po ka për dalë më Po valla, pse s'ka rrini bërë popullin gjë. ju, do, doli, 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 Po pse? doli që në Dubai. Po po do dali pra doli pra nga Dubai, nga burgu Dubai. Jo, ju thoni do dali për 3-4 ditë, s'doli gjë, i shkreti, qa Po, pati. po do dali mërë se s'ka vrarë njeri se i qitë rob, sikur qa ka bërë ke Violi e bët tragjike e burr. Aman Allah se mediat, po qa, po të nënë motër kur gjë më Allah, po qa, qa to gjëna që ke bë ke Violi veç se është i famshëm, se në në motër mos të ishte i famshëm, as i orë burg si kish. A do të thënë se s'ka bërë gjë mërë se sharje gjëna ka bërë. Po s'të fut njërin burg për sharje, jo. Të gjithë po Se ka sharje bërë ke këtu. Violi se e bë tragjik. Po, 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 çare, po ja ka bërë ca sherre, ca gjëra këto që kanë qenë këto punë, thyrje arresti. Këto gjëra më ka ke Violi çështë, kjo është kjo është çështje e lehtë, çfarë çështje ka ke Violi? Nuk ka ke Violi në një çështje që të themi u bubu. A po të ketë në një vrasje, të ketë bërë vrasje, po. A kupton, ajo është çështje e rëndë. Po çfarë çështje ka ke Violi, ke Violi do bëj 2-3 muaj burg ka për dal. Çka ka bërë ke Violi? A është më mirë që biles ti ti ta marroj burgun e të rri rehat, o shok, se larg qoftë, i nolli fatkeqësi në familje nuk vjet dot. A kupton ti, ai është hall. A kupton? Po ke Violi për të marru ka o shok. se. Kështu që nuk ka ndonjë gjë ke Violi se bët ju, o, çka ka, do bëj 2-3 muaj burg, do dali. A kupton? Më mirë ti bëj këtu 2-3 muaj dhe ti mbylli gjitha hallet dhe të rri qetë, mos të rri më, se gjithë jetën do rri ke Violi, do fshihet. Po le, por se bëjnë tragjike, sikur çka ka bë ke Violi, u bubu, njerëzit kanë plagosur e kanë bërë gjëra edhe kanë dalë mrena 2-3 muajve, po rrini urës. Ta bëni gjë ke Violi, asnjë gjë s'ka. Ca debate, ca konflikte, gjëra kështu normale. Nuk është ai për bërë ke Violi burg të madh. Po bëj 2 muaj, 3 muaj ka për dalë. Del me arrest shtëpia, ka mënyra sa dush e shok. Bishe unë varet, a kupton, çdo kush, tani lejeni këtë muhabet, edhe për punën e makinës, unë nuk e kam denoncu ke Violin, e ka spiunu ai që ka ardhë, ai ka thënë për ke Violin, s'kam thënë unë. Kështu që nuk e kam spionu unë, e shok. Po mos e bëni kaq tragjike që o bo bo ke Violi, ke Violi është, do mbaroj, do dali edhe këtu do ta keni prapë. Se nuk është se ka bërë një gjë të rëndë edhe thua ti mo ku do dali e vlla njerëzit edhe për vrasje e kanë një shpresë rrojnë me shpresë jo më ke Violi për këto gjëra të vogla që që ja robt. Nuk janë asnjë gjë, burrë. S'keni se me bo tragjike se s'ka në një gjë të u, u, bu, bu, e, po të kishte një vrasje, po, vlla, është problem se. A do ta ke bërë vrasje, ke çështje të rëndë, po çështje që ka ke bërë janë çështje që ja rob. Vetë se i famshëm se njerëz të tjerë marojnë punë për i orë. Vetë se i famshëm e ndëshkon që mund të bëjë një 2-3 muaj burg. Se le ka mënyra se se Violi nuk ka bërë ndonjë krim të rëndë që të thuash u bu bu. Gjona, kupton, kështu o burrë. Kobra u dënu me 24 vite. Nuk ka bë vrasje më bishaj. Normal që ka e dënime të rënda. Ka lidhje djegja Noizit të makinës? ë? Nuk e di. Unë s'besoj se thu njëri në burg përse djeg ti makinë. Nuk e di, nuk marr vesh nga këto muhabete. S'di gjë, as për si kam hyrë njëherë këtu në muhabete. Nuk e di për zotin, me të rrejt kot. S'di gjë. Po unë e dija për Klevion, i pari që Klevio është duke u ekstradu, pasha kokën e familjes nga të gjithë, pyeti edhe çunat. Po s'pata fol hiç. I pari e kam ditë që Klevio është në Stamboll dhe është tu ardhë me me rëp shtëpi nga të gjithë. Edhe unë i kam thënë të gjithë në fillim. Unë e dija ku ishte. E kishin pa edhe ca rob James Bondit në aeroport, edhe Jamesi e ka pas ditur. Se e kishin pa në aeroport në Stamboll. Më s'ka bë gjë Klevio, bishe, Klevio ka çështjen t'lehta, o daku, gjën më të lehtë ka rë. Me rëp shpije ka super të thjeshtë, da keni me e pa kur dali shumë shpejt. Do habiteni, se sa kupton se nuk është se ka një plagosje a gjëna. Edhe për plagosje njerëzit kanë bërë nga një vit e kanë dalë dy vjet maksimum. Më mirë t'i mbaroj këto këtu o vllai. Se i ditë kishte me i maru o vllai se larg qoftë o vlla, një ne pleqtë i kena moshë të madhe o shok, i ditë i ndodhi gjo plakut, plakës, larg qoftë. Po ju thatë e nxorëm nga Dubai do dali për pak ditë pse morën merit atëherë ju, se s'du me përmend emra këtu. Po që tani po ngjati, ngjati se po flet. Ju do nxori, doli, doli, doli thatë ju. Po mi më tani ai nuk është prokurori i Dubait që ta nxjerrin nga burgu. Është munu pra ka ka Ai tha do e nxjerr unë, kam qenë po do e nxjerr, po ja pra që s'e po nxorrën do. Po mi më tani kështu i kanë thënë atij, ai nuk është që ai nuk është prokuror që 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 ta nxjerrë. Pastaj tha nuk do estradohet, pardje, pardje. Një, Unë kështu i kam thënë. Kështu i kam thënë. Nuk do estradohet, tha. Po, po, po kështu i ka thënë avokati. Pse tani tani ça tani është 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 munu mër ti Suada, po janë janë ca gjona që nuk bëhet dhe ndonjëherë as as leku punë, a i di ajo. Pastaj Klevi është ekstradu me dëshirën e vet. E di ka ti apo jo? Po le në hallet e veta Klevion, po ka me dalë edhe se nuk është se ka ndonjë gjë të madhe me bo kaq tragjike, me thënë u bu bu. S'ka më asnjë gjë më mirë të maroj punët, të rri rehat se. S'ke ça me bo, njëherë do të me maru hallin që të më mirë e maron edhe rri rehat, që, që do ta kesh belan gjithë jetën nga mrapa, më mirë maron punë edhe je rehat të shoh. Më mirë ça hallesh ke i maron, thu më mirë t'i maroj e të rri rehat se sa të rri të merrem. Hiq denoncim, po s'kam bo mër denoncim, ça denoncimi me heq unë më shok, se s'kam denoncu gjë Klevjen, o bish. Kam shku dhe në gjyq unë Klevjen, e kam fal Klevjen, o shok, kam shku dhe në gjyq Klevjes. I kam thonë, i kam mbyll muhabetet me këtë. Pyte Klevjen vetë. Edhe para se me e kap fare Klevjen janë bo këto muhabete. Edhe prapë i rri aty në llafeve, që i kam dhënë besën edhe fjalën për këtë muhabet. Nuk jam unë çun legen. Po ja Klevjo mos u gëzoni kot edhe juve që jeni gëzu që është ka ra n'burg. I vit maksimumi më të shumtën që ka me bo Klevjo, më të, më të shumtën, më ekstremin, themi i vit. Një vit. Pastaj një vit tjerë të rrinë ty për burrë. Shqipëri, po, nuk rrinë shumë. Ai 3 muaj e gjysë i bën në Dubai, më mirë t'i bëj dhe 7 muaj këtu, bën një vit edhe në rregull është. A kupton, maron hallet të shoku, rri i qetë më. Ma mirë Shqipëri se në Dubai shumë burgu i Po keq. më thonë mirë, o gjithë. shoku, Klevja ka shpëtu që ka ardhur në burg këtu, vëlla. Që do thënë ti në Dubai atje 3 muaj burg janë si me bë 5 vjet këtu. ore. Po Xhemali, a ka dalë Xhemali ajo? Jo, ajo është në Burrel herën e fundit që fola unë. Qa thoshte ai, në burg dhe ai, a? Po, po, herën e fundit që fola unë janar ishte në Burrel. Qa thuar? Qiara, më pjellë. Arë, suatar. Po mirë më dha, ai do maroj punë. Po ai, a ka me dalë, qa thoshte ai? Në shtator Se pra. di, ai gjithmonë thoshte, ja tani do dal, tani do dal, tani. Shtator më pa të thënë, mu jam jashtë, më thëmë. Po s'më pen Po shtator. shkoj me taku dhe ti edhe gjyna, e ka pas shok. Me rëp shpije e kam marrë 3-4 herë në telefon, mos më thotë që s'ke dash me më sjell. Qa do me të sjell në i gjo? Jo, jo, se kam folur në telefon me Faren, i ka thonë, s'më ka ardhi herë, tha më ka premtu dhe lek, tha i mund më ka sjell, tha. Me rëp shpije, Për më vdes, zotin, me rëp po, më ka thënë mos kalamajve. më hajde. Jo, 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 jo. I kam thënë unë atij. Ke premtu lek, ti tha, ke premtu 500 Me euro, rëp. 1000 euro, tha i premtove, me ner Sa teje, budall. Faren, i ka Ja, thënë. ja, se rren ti e pise femër, se s'thot fajeri Për për kokë mua. fëmijëve, për kokë Po qa fëmijëve, të ja thanë mos i ti, unë jam pasha i vetmi gjallë. që e kam super tu fajerin, o shok. E kam marrë në telefon Pa, 100 herë, ku ta pa. gjë. Më ka thënë nuk duhet, tani çfarë japun me zorre? Kur ke O, vlla, interes, ku ta kur s'ke interes, ti shkelmin t'jep. Po, Je ti shumë shoh, mashtrus po. o ti. Po ço jam mashtrus? Po mos ki problem se do dali dita i do dali, mos ki merak. Po mi më le dali, unë fajerin nuk është e Do të kam pas fullishi një burrë shok. huaj, ke për ta parë. E, po, mos- po çka kam më fullish, çka kam më fajerin? E kam shok që kam net me të, shok fëmiria. Po ke ne gjithë kohë ke lozi vit dy vit me atë se gjyna. Po, Çfarë mi, kushton më, me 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 i çu sikur 100 200 euro ec. Ti s'ke problem leku. Ore, i kam thënë më 100 herë ku ti lej, më ka thënë nuk du. Ç'a më i thënë? I kam thënë, më i kam aty bisedat, më A ma se se marr do tani për zotin. Më le Ah, më ti qa do do me të kisha fut bo, mren qa si prapë për qesh? telefon ti. Do me i hap, le më mos e përmend çuna tu që janë në burgje, le në hallet vetë. Oj, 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 oj. Unë se kam pas fare në një shok ngushër ti Suada që më thu mu kështu. Shok të ngushtë, pa. Kur kishe interes ti rrje me të 24 orë, po hec. Unë rri 24 orë edhe me ty, çfarë do të thotë kjo? E, po pra, për interes, se kështu s'të plas byth aty, jo. Ore, në me motër, jo për interes, Interes, vetëm më bërë mua vetë, se interes e kam aty, po vjen punë ti. Një njeri u marrë i urrim në Ballkan ato. Afroje në zemër në qëshen se nesër më dush dhe ti në burg. Ku i dihet jetës? Do të lejmë gjithë si mu, do të lejmë, o qenë. Kush më mlon si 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 mut? mu do të lejmë. Kush ore? Unë se kam bë vetëm me Si mlon mut? kush si mut. Jo, jo, s'më Do të lejnë vi me vetëm shok nona të edhe gruaja, për zotin, as si shok do s'do të vi. Më në motër, jo, Suada, jo, se si kam shok të shu si me noti unë. E, Jo. Mm. e bo shumë për shoqërinë ti faktikisht. Po, po, ora, për shoqëninë time boj unë, se shok të mi si njefti si E, kam po, TikTok, shumë. shok të mi. Shok të mi nuk rrin TikTok. Mirë e ka, ka pidhin e robëve ju i mirë. Mirë ka, bravo, as Ju amerikan. shifsha robt edhe juve që thoni mirë e ka. Thonë Suada. gjithë mirë, thonë bravo, thonë gjithë duar Po trokitje. qa ka mirë, po ku e di Suada, foli sakt Suada. Po ku e njoh fund tjetrin, o bishë, sa veta njohën kështu, qa lidhe ka? Pastaj, Se njoh, thot. mu Fire i, i, i dit para se të vite këtu nga burgu më ka shajt nga robt, i kam këtu SMS-t, me që doke me fol tamam ti. Më ka shujt, më ka shajt nga robt, pa i bo asnjë gjë. Po me gjithë e shajti, edhe me Klevjen e shajti, që do me thonë? Po ju me Klevjen kam harë buk gjithë ato vite unë shoku. Nuk e kam unë i soj shok Fire-in siç kam Klevjen. Me Klevjen kam Me fletë gjithë e shtëpia, shajti. Klevjen. Si? Me gjithë e shajti, them. Ore, me Klevjen na kanë bë intriga gjona shoku, se di unë se jam shajt me Klevjen. E kam hy unë në kot aty, kam kemi ngec pa lidhje me Klevjen. Me, me Klevjen kam harë buk, e kam shok buke. Me Fire jam njof në internet, siç njof ty, siç njof edhe 1000 veta tjerë si ju. A kupton dhe kam nejt live. Edhe e kam pas shok live, nuk e kam pas shok që unë unë s'e kam taku në herë atë, a kupton? Nuk e kam pas shokun atë që unë kam nejt me të. Kena, na ka lidh live e kam respektu, më ka respektu dhe kaq. Mund bish në burg ti nesër, për çfarë thotë se s'tera ty në burg edhe do të ka një problem se s'tera Suadës në burg se kam nejt live me ty. Si e menon? Këtë me ka ka këtë. Bishe, shok të mi, që kam shok, unë e din gjithë se qa shoku jam, unë edhe qa çuni jam unë. A kupton? Gjithë e din. Me ka e ka. Kush e ka me kë e ka? Ja, po flas. Ti s'ke shok, thot. O vlla, unë pak shok kam, po ata që kam i kam të sakt. Nuk kam shumë shok, vlla, është e vërtetë. Nuk maj shumë shok, o bishe, me që do ke përgjigje juve që shku ti s'ke shok. Unë kam pak shok, po ata që kam i kam të sakt. Nuk kam shumë shok. S'kam që i du shumë shok, që i du shumë shok. Ma fusin, kam pak dhe sakt. Që i du shumë shok dhe të më fusin karin. Qa i du? Pak edhe sakt. Nuk duhen shumë shoqni të madhe. Nuk. Ma, më mirë pak edhe sakt se sa shumë edhe për lumë. Shumë edhe të ma fusin. I më qani karin, se di unë kë kam shok edhe kë s'kam shok. Maj shok unë, kë, kush e bën veten, do jetë shoku im. Kush nuk e bën veten, ku nuk ka me qenë kurrë shoku im. Të ketë çfarë doj, as një s'ke. Po Sergio ti. Kam për t'i përmendur këtu shokët e mi që kam shokët e mi, kam më karderat e Shqipërisë i kam shok. Jeta ime. Janë TikTokut ata bish që kam shokun. Edhe s'i përmend dhe do se s'kam as bole t'i përmend. I kam shok e mi që shkoj e haj buk me ta. A kupton, je shok varikarin me shok çuna kardera, a kupton, çuna të mirë me bole. Që me pas shok, me pas shok kate? Jo, ma kena shok këtu në TikTok, kena pa fund shok. Po qa kam shok të mi, nuk i, i din njerëz të mi se... Po me mafia prapë ishe futet? Se këne ju shajte prapë do ju vras, do ju therë, prapë ishe fut me mafia, në? Bashkë me men. Do gjuhet mafia. Do ta gjujnë. Se si një mo çunat e Alliesit. Po ku ka nevojë çunat e Alliesit me i nimu? Çunat e Alliesit kanë më shumë lekë se mua, bish. O Sem, jeta ime. Kush do kapi mafian? Ka dalë në top list. Aroni? Jo, jo Aroni. Një si Aroni. Një tip i Aronit. Po qa thu më bisha se s'ka rëndësi se kush më njeh mua di qa shoqnie kam, o vlla, unë kam pak shok, o vlla. Ata që kam shok, unë miqe, o vlla, miqësinë që kam unë me njerëzit, miqësinë që kam unë se ka njeri në Shqipëri, o daku, më vdek motra. Miqësinë që kam unë me me njerëzit pa shakokën e çunit nuk ka njeri në Shqipëri që mund të ketë miqësi më të madhe me njerëz a kupton po shok kam pak vëlla pak shok kam ata që kam janë sakt janë tamam shok i kam shok halli vëlla jo shok TikToku vëlla nuk kanë lidhje me TikTok ata s'kan TikTok fare shokët e mi më vdek motra më vdek familja nuk kanë as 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 TikTok disa veç Kohët qështu nëjherë, se s'janë tipa që merren me TikTok. Nuk janë shok TikToku, ba. Po kam edhe shumë miqë. A të fusin peqinsin live? Ej, Ja, ja. Ngjoj një minut. Ta marr Nokian në dorë, shkojmë Fiber, më vdek familja, po si more 400 euro vetëm nga shikueshmëria për 2 orë live, robt e motra kam e t'i dhanë unë. Po si fitove 400 euro Nuk vi unë, jo, ik ti, thysh qafën. E, si vjen tek telefoni tjetër? E ke gati? Nuk vi. Ore shife jera, e Sot ke jo, gati? jera. ajo? Ore shife Kam jera, e ke gati? audienca, kam giftera, jam mirë këtu. Të vjen aty, a, të rri aty si mut, a? Të ngop ty, e? Mm. Mhm. Ah, i bona 5 euro në këto. Mirë jam, avash, avash. E qifsha rëp në pillë, ku ngopesh ti më Center, bo, zemër, gjune gjëtë modhe. Jepi ne kaçavit sa e shkriu bishtit. Ore, vajfi nemit komentoj, me rëp shpi, e rej. Jepi ne kaçavit sa i thot se e shkriu bishtin. Kush ishe? Vajfi nemit komentoj, rej. Ma njeh rej. Vërtet? Me rëp shpije, për kokë familjes. Jo, nuk e njoh. Si është se një vësha i bisha mallë. Është gocë e mirë thotë rej. E, shiko çfarë thotë rej. Pasha kokën e familjes është duke komentu këtu. Për kokë çunit nuk. Ai është lorë, a? Apo tallët kë? Është gocë e mirë Suada. Po si rrepi nemi këtu, ama mos i rri çik. Nga gjujti e Luana i mu, ja unë qasumën. Rranke, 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 qanke, rranke. Ore, unë un, un, po them, ore, për kokë çunit është vllai Nemit këtu, për kokë Denarës. Rranke pisje? Or më vdek Denaro ashtu, ore, po të zej berë, zë që këtë debiler. Po, po ze kokën e çunit e hongërt mortja. Ore, po të zej berë. Është e vërtetë apo rren? Aty thot. E mirë, unë po të them vdek familja është unë për të komentu, thot, është gocë e mirë Suada, thot. Rej. E vërtetë? Prit. Pa, prit, prit, prit. Ore, jam Nuk e njeh, thot. Po ka sjellë çik fenemi këtu, ma sill. Ma sill se ka gjujti Luani herë, zot u zhduk. Ça pate, ça ndodhi atit? Thirre herë finemin, amon thirre herë finemin. Ama thirre çik finemin, thirre se ka adresën e vet, ai e diu se ka adresën e vet. Amon rej, thirre herë finemin, çoja live. O rej, ama vetëm 2 minuta, nuk e bezdisim për zotin. Dhe pa po, këngën e, e finemit erë, ço herë me këngën e, e finemit. Jo, jo, po erdhi ai e kërcej unë, e kërcej unë për po ata i bëj çfarë po ço, po ve herë këngën e, e mretit. Jo, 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 nuk kërcej unë pa ardhë ai, jo, jo. Po, po erdhi ai e di vetë ç'i bën atit. Ka Ore, i thirre çik finemin, aman thirre pak të lutem. Dy minuta. O, zoti më të madhe. Mos po tallet, më. O, finem, jo, më se shkoj të shoku im është e vërtet. Po, Rej, ka qef ky mu, sa vjeç është ky më? Rej, tha, shumë gocë e mirë. Rej është, është një 30 Rej. 29 duhet jetë. 30, po 30 mirë është. 29, 30, ore. A është bukur kjo se ka pa ndonjëherë vllain e këtij? Si s'e ke pa vllain e atit? A, a ke telefon tjetër aty? Për zotin se kam pa. Ku je? E re, viz poshtë do gjani. Si sa është bisha më. Po. Kraun e po, ka hajde, sa të këtu shpirt. Çek aty thonë shishi, hajde më rej këtu. Rej, a më ndjek ai mu? Do gjani. Viz poshtë. Do gjani. Do? Gjani. Do gjë, me ça shkruhet? Po, D, me G? O, G, me X? Je. G, G, jo me... Do? Me G. G, G, G. G, moj, G, të dalshin sytë. G, G. G. G, J. Do gjani. Rej do gjani. Uç, sa i mirë që e ka ky me rob shpije. O, hajde, hajde! Po ky që ka i mirë mër djalë? Ai zanë, Po, po, ka qenë Dubai ky më. O, po, po! O, mo që ka i martum ky më. O, po, po, pasaj gru ky më. Që ka i martum ky, po ka qenë dasëm. Ja, ja, nuk është. O sa mirë që e ka me rob shpije. O, ky që ka mirë fare, vlla. Kjo është për mu. Bëjmë palestër ja, bashkë këtë keqe, kam nevojë pak për palestër. O, sa i mirë që ka me rob shpije. Po s'po kuptoj është i martum apo vetëm ka ja, ka qenë dasëm? Është, është ndje, po jo, më nuk është i martum, është. Nuk është i martum. A, atëherë që ka fiks për mua. Nuk ka për ty. Si, nuk... Çka ka për çka ka kë? Nuk e për, nuk i plotëson për masat. Ore, jam Dubai unë të keqen, ore, hajde se s'do pendohesh. Do të çoj ke Burj Khalifa. Po tani le, le, mos e përmend më, le. le. Ka qenë ai, ka qenë se ja ku e ka foto, ka qenë. Pa rrukarin e re. Hajde më se do të çoj ke kulla. Kalifën, ta blejm Buçën, Kalifën, çfarë quhet ajo? Hajde më se do të çoj ke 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 kulla. E, po boll pra tani le, aq boll pra tani. Po shumë mirë more e du. Po mirë more ç'do do ti ti, si për të dashur. Po sa mirë që e ka me rob shpije, po më bore follow, më bo, më bore follow. Ai ka gru, jo s'ka gru për zotin. Jo, Ka jo, grua? beqar është rej, nuk ka i martum. Jo, jo, thonë beqar thonë këtu. Beqar është bisha. Po po komenton atje, po komenton apo lesht? Jo, s'është më, më duket. Prita shoh. Iku? Oreja, je këtu Oreja? O, i Oreja, mon Oreja, se ma ngref. Man, Oreja. Boll, mos e Sa i përmend më, mirë boll. Boll, or ti shok, boll. Je shumë i mirë, të du. Boll, or ti shok, le këtë mund të. O, sa i mirë është me rëp shpije. Ore, le, mër boll, më çaj të fol, më. Mu dash mu që e pashte, o zot. A e ke pa veten, më. Pse më më ke tregu sa i mirë është? Ore, i po shteshe, më, vlla. Ore, që ka të una! Kartë! Ore, më bafalo se do që ke kulla! Ore! O jo që ka dres falso kjo më! Që ka falso. Por ka i gre, Që po ka le, mos dres e përmend. falso kjo ore, kjo Ore, s'pas ore, ti ka budalla, mos e përmend më, followersa. shok, boll, ore, vlla. Ka i ka Ue! truk, kjo. O shë dres falso re more, o budall. Po më vdek Mos e familja. komentu dhe këty e dres falso. Jo, jo, te mu ishte origjinale, se unë e kam follow. Ore, a je këtu ore, Fillim, se po. erdhi njoni që shtirët si ty. Ua, tha se isha e, ui. Këtu më rëfi tu qesh, më të, jo që ka falso, që ka falso, më fal. Thashë pra, thashë, thashë pra. Jo që ka falso kjo, se unë çfarë e pash, e kontrollova, e shtypa, është ajo jo. Deri, mos e përmend më. Ve pa Aman, inshallah vje këtu. e finemi, të lutem, pash kokë familjes. Jo, ve jo, pa. nuk e vi unë, jo. Jo, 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 pa ardha i këtu nuk e vi. Ja. Vje keq. Ha të ketë me ardhë finemi. S'le pije mu kat. S'le pijet kat kjo. O si s'me erdhe i pak të vllai, mirë që s'ka pa finemi, po pa kap të pak më kap vllajin. O, sa shpejnë është kjo me rëshi. Gjitha i çuni ishe me rob shpije, ui. Mm. E harrove arabin më shkruan, po kjo është adresë falso, ik më qenë, si e ti, ik re. Harroj arabin Zhduku. kjo çunar. Rob të harrova për zot, për ta e harroj unë. Ja, s'ke lidhje me atë, thjesht tjetër Për kategori. zotin e harroj. Është gjë që Ma gjujti Luan finimi atëherë, ma gjujti. 2 bilion. 100 lek për 2 bilion, varri karit. 100 lek për 2 milion, për 2 bilion. Tha gocë e mirë tha për mu, gocë e mirë tha për Po, mu. ashtu tha. A sa e mirë jam ta dishti. Provosh ti mu, nuk ikën mo. Ore ti rrot kari, e tu për shumë valla. Po boll mos e du, boll. Le më bu qa me dash ti, si jam njëri me u dash ti më Po e du more e du. Ma ke pa në herë vetën si e më valla. Do të me Unë po pa e bëj herë vetën. follow, ku i dihet, nuk i dihet jetës, unë po e bëj herë follow, si Një dihet tip. jetës. Nuk i dihet jetës. Më shkujtën këtu, informacion sakt në WhatsApp, futu në Fiber, ke 300 euro direkt gjujtme. Pja, pja. Informacion me rob shtëpie, super info e sigurt. Po futu, Mirë më vdek familja, po s'ti gjujtën, po s'ti gjujtën 300 euro për kokë çunit kam me ti gjujtun, për kokë denaros. Më ha trapi fare, nuk i du. Po ti qifsharët, pra. Me rob shtëpie, unë ja gjuje. bro. Pas 4 orë që e kam vesh zhupi, më shoku. Dy gota piva më bën tap. O, blok. Suada, do fusim në i tjetër. Fusim 500-sin, bëjmë një lojë se është i mirë për dënime. Jo, jo. Nuk ka fama i në futu ti, unë do iki tani. Atë. Pse do ikësh? Prit marrim bashkë, marrim pyetje, po bëjmë një gallatë. Po i ka drejsh. Më fut Mirë, mu prit, njerëz ej. me me me, me traveta Jo, live. okej, tani mirë, çim do të fusim për live, të pyes ty. Nuk du njeri, m- ma shpifin gjithë. Po jo, më shive një minutë. Valmir Bosi është i mirë për dënime, si mendon? A është, po nuk nuk jam unë për dënime, ik. S'du. Si nuk jam? Më do me Bona një, do leku, me bona 42 k, mirë i kam unë. Sa bona? Po 42 po më ka gjysh shoqënia ime, mu para teje. Po që janë 42 më të qifsha robt, hajde në Fiber ti, ti gjuj unë direkt, hape live-in me ropshi. Hape live-in tani të viti gjuj, edhe rri i ore gjys aty. Për kokë familjes. Hape tani të viti gjujën 200 euro. Dy tigra. Hape live-in. Nuk ti gjujnë Pa. është për qimë bëtë kë. Për kokë çuni direkt këtu ti gjuj tani. Hape live-in, pa e mbyll live-in këtu ti gjuj unë dy tigra. Hape live-in tani. Hape më dha. Ha më hape live-in. Mos e rren ti. Ore hape tani të vit gjuj dy tigra për kokë familjes. Hape live-in tani. Të vit gjuj unë dy tigra për kokë çunit. Unë un pastaj bëj që të vit i gjuj. Nuk e mbyll live-in time unë këtu, jo, je mashtruese. Ore po them, hape nga telefoni tjetër të vit i gjuj dhe pastaj mbyll live-in këtu. Hape nga telefoni. Ore hape live-in, hape live-in. Hape live-in tani nga telefoni tjetër të vit gjuj dy tigra. Angjor. Oh, Nuk e di, çfarë thonë këta. Tu thonë gjithë jo. po le më qa thojnë të marrë një intervistë, unë do të gjuj unë dy tigra 200 euro, shok. A e tu ardhë me nejtë, shoku, i orë atje dhe ik një orë me orë në dorë, do masësh orë. 1.32, 2.32 dil. Apo vjen? Rren kjo është për qimë bëtë kë. Më po them për kokë çuni do të gjuj direkt tigrat edhe për kokë denaros edhe. U gjunë tjera, ti je për të vrame. Unë po them për kokë çuni do të gjuj tigrat direkt. Hape live. Mirë, më hape hape nga telefoni tjetër. S'të gjunë kjo më. Ore edhe i herë po të them, hape nga telefoni tjetër tani, pa e mbyll live-in, unë këtu do të gjuj dy tigra. Po Hajde. faj, bro, jam. E hape. Ha. Hape ta shoh. Hape. Prit.